Minuli 15, Jasmin. Minuli 14, Cristina Gove. Minuli 17, Bergita. Minuli 39, Pam. Minuli 33, Milio Dievic. Minuli 24, Stavani. Capitani di squadra di Italia in un mercato in Corea. Trainer, Pietrak, Maletic. E poi il suo trainer, Cedar Carai. Gana Tito. Cristiano Bradford, il numero in padre, il Chris Giresi, il numero in paese, Damian Berteschi, il numero in tre, Antonio Sciavani, il numero in numero 10, Nick Dijan, il numero in numero 10, Eddie Wacker, il numero in numero 10, Todd Lecreare, il numero in 10, Ali Carter. Numărul de destinie, Leo Svete, Cavitini Squadras, Ivan Numidien, Elion Lazani, Daniel Squadras, Daniel Squadras, Daniel Squadras, Mi jemi sërish bashkë me basketbolin dhe jemi në Shkodër sot në pallatin e sportit Qazim Dervishi ku vllaznia pret Teutën. Një sfidë shumë e rëndësishme për të dy skuadrat për objektivat që kanë secila prej tyre, duke kujtuar që vllaznia pra tashmë ka arritur që të barazohet në dy vendet e fundit pra me Kamzën me pik, pra me fitore e humbje, kështu që patjetër kërkon sot fitore në shtëpi dhe duke kujtuar që javën e ardhshme do të luajnë në Kamës pra përballë Kamzës, ndaj dhe kërkojnë që të kapërcejnë kështu Kamzën, të marrin të paktën vendin e parafundit dhe të largohen vendin e fundit që bie automatikisht nga kategoria pra nga Superliga. Ndërkohë që përsa i përket Teutës, aktualisht gjendet në vendin e dytë, natyrisht që lufton për një vend të parë që mundet ende të arrijë, matematikisht mund të arrijë patjetër sepse janë këto javë të fundit tani të sezonit të rregullt, përpara se të nisë play-offi ku përveç të tjera kujtojmë që Teuta, por kujtojmë kemi dhe Superkupën. Janë dy trofe në lojë për muajt prill-maj. Është Superkupa që do të luhet më një herë pas sezonit të rregullt dhe pas Superkupës nisë play-offi gjysmëfinalet dhe pas finalet, pra finalet për titullin kampion. Shikëm tani gati për të njësur takimi, ja dhe dy formacionet e para, ku kujtojmë që vllaznia ka njësur kujtojmë me Lecreare, me Howard, me Bradford, me Svet dhe Mali Carter. Ndërko që Teuta sot ka bërë një ndryshim formacion, ku luan nga minuta e parë, luan Dixon, gjithashtu nga minuta e parë, luan Vilotijevic, luan gjithashtu si zakonisht, pra Hysena Golli, Wilson dhe Gorea, pra në formacionin e parë të Teutës. Ndërkohë që tresha e gjykimit sot është pikërisht Gentian Cici gjyqtar, ndërkombëtar ai është gjyqtari i parë i ndeshjes. Mtej kujtojmë është Motion Kasmi dhe Edison Johnny. Kjo është tresha e gjykimit pra për takimin e sotit. Nis tashmë nis me këtë aksion të parë. Shohim topin e ka Wilson, CJ Wilson. Në takimin e fundit a i dhe Hysena Golli mbajnë një fest të madhe në atë fitore të Partizanit me dy shtesa. Kujtojmë që CJ Wilson shnoi 32 pikë. Ndërkohë Hysena Golli 21 pikë dhe 11 topa në tabelë, ndërkohë dhe Gorea me 16 pikë ishin më dalluarit në atë takim. Ndërsa kujtojmë që vllaznia luajti një ndeshje të vështirë në transfer me Gogën, cilën e humbi me diferencë 29 pikë.
sidoqoftë qoftë edhe trajneri Neven Plantak e kishte deri diku paralajmëruar diçka të tillë, duke deklaruar që është një skuadër shumë shumë e fortë dhe realisht kundërshtari i Vllaznis. Pra tani në këtë javë të fundit është patjetër Kanca, por duhet të kujtojmë që ka dhe një ndeshje në shtëpi me Tiranën. Dhe një tjetër objektiv që kishin fitonin në shtëpi me Partizanin ja dolën pra dy javë më parë. Fituan si Plantak, shon Dani Carter, Leo dhe Trapik, se edhe një gjuhet e mirë, që gjojnë pak, në dosa nga përsevitën, në përdojnë më mirë për falin. Një Trapik nga Bradford. Ndërko që e ka dhe një gjuhet e lirë, në është fali par Mosgaboj Goreas. Nga përsevitën mund të kuptojnë me qarë, si të qofë më te të të shojnë këtë, është aktualit rezultatin 6-2 dhe një Vllaznia. Ka Vilotijevic tani topin. Shohim Dixon, Vilotijevic. Në kërë hapë në kraun tjetër Wilson. Shohim është Bosh Vilotijevic, nuk e pason dhëtë Wilson. Ja dhe sëmi shpet, zvet për dy. Sak, gjithmonë Vllaznia, gjithmonë një në shpik. Edhe sot e ka njësur një në dhejsh, 8-2. Shohim të. Ja dhe për timu Wilson, gjuhën ai për dy. Ka një tërë shënoj. Në kohë të poshtë, realizon në sena gollë e mërë vetë të vënda vetë, e ka dhe një gjuhet e tjirë, 8-4, ja dhe një shkollë e momentin, në kundër kohë ka shkuar mbrojtë si ti dhe i ka shkakuar fallin. Një minuta kanë kaluar, por shumë pikë kanë shnuar nga të pikran, shumë sena gollë e gjuhet e tjirë, cilën e shënon, a rindë realizojë. Në ujtë diferencë të rinë 3 pik, 8-5 e ka Bradford, mbrojnë dhe Dixon. Sa për ardhur Dixon ka menduar sot duket Baletic të akinzion e minuta e parë që të ketë një farë përshtatje më të mirë, sepse janë vetëm 2 ndeshi që a i luar me kësë skuadrë dhe një nevojitet përshtatje, një për afronë fundi, për afronë playoffi. Ja, sa për ka shnuar Nichols Dixon, zvetë. Rjetës për ka koshën nga dyja palet, pakën për syrin ton është e bukur, ndryshe nga jo që të digjojmë atje poshtë në parket të dy trajnerët, sidomos Plantak që në të rejshë vëmëndjen. Në letarve ti, shohen Wilson, Dixon, dhe kërkon Vilotijevic. Ka dublim e hapë një kran tjetër, qarkullimi shumë një dhe në fund për tre, nuk ka shkuar Gorea, por atje poshtë është ta një lazez e realizot, Vilotijevic. Zoran Vilotijevic, 10-9, pra 1 plus, ka shumë Vllaznia. Shumë Malik Carter, lek në rejaj, edhe njërë zvet. Këtë pas blokut. Shumë zvet, ja dhe përtimi. E, ka shumë, Vilotijevic, e ka shkaktuar fallin. Pra, 13-9 pra miq, ka dhe një Wilson. Edhe njerë, Dixon. Edhe Wilson hapën kraun tjetër. Gorea pason të kësena gollë. A i ka dubdim, duke që Plantak ka përdojë të Plantak, se të këtë qëndrëve. Dhe nëse shini me vëmëndje, ka gjithmon dublim të këqëndrët, pasi qëndra e merë topin, jo për para. Pra nuk i ndalon pasën, por i ndalon lojë një me një. Shohën tani, lekë ndrejaj. Po që topi del jashtë. Njëri takon Vllaznisë nga fija nësore. Ndërruar 4 minuta, shohën Bradford, ja dhe gjuela për 3. Nuk ka shkuar Bradford, nga ka marrë Howard aty poshtë për 2. Sa ka realizohën. 5-9, shohen Wilson, Vilotijevic, në kërëse nga golli, e buvër e vizja, edhe pas ishte i njëri malazezi, njërë për edhe shmanga se nga golli, ka qene njërë dhe e ka shënuar duke ullur në 4 pik. Shohen të në Malik Carter,
hap tek Howard për 3, nuk është shnuar, e merë pilotimi ishtë të mdabe. Wilson, duan nga pas Lek Drejan, pra që mos i marë topin. Ndërkohë futën në zonë, pason të Gjusena Gollë, cili është pak ljarë, gjirë për gjuën për 2, nuk është shnuar aty, po është Virotijevic, faul. Nuk po luan kesh Virotijevic, ka minutat mirë, ka një asës, ka një top tabel, ka një kosh, pra ka gjera pozitive në këtë fillim ndeshje, sepse deri tani ai ka luajtur pak minuta, sot i është dhënë pra pesha e parë pra formacioni dhe ai po mundohet patjetër të lirë shenjë. Ja, gjuajtja e parë është saktë, 15 me 12. Shohim tani edhe gjuajtjen e dytë, Zoran Virotijevic ka patur një dëmtim në fazën e parë. Nga një këshishi pra, është ky lojtar. Ndërko 15 dhe 13, ullet në 2 pikë të një diferenca. Shërën Bradford. Bradford, Fesa, gjuën për 2. E duhet ka pa, vërshëllen në gjyqtari Gjoni. Nga 2 gjuën e tjera. Në në që pa dëshim në shojnë sot në kërësi me ndeshje dhe fazës para po fillimit fazës dytë. Për lojtarët e huajt Vllazërisë shohim një ndryshim pozitiv për ta, duken pak më të lidhur, më të organizuar, edhe pak më të qartë me koshin. Kemi parë ndeshje që vraponin shumë, kishin kondicion, por nuk kishin realizim, nuk kishin gjuajtje të mira. Por që sot pak deri tani e shohim pozitive këtë aspekt, sepse ka shënuar në 5 minuta 17 pikë. Pasumi deri tani tregon që kanë përqindje të lartë realizimi. Dixon. Dhe pasin kraun tjetër. Nërkot depërtimi, por shumë që ka parë gjyqtarë nuk e tregojnë. Ja, pra miq, edhe ish presidentin Sokoqës po ja afrohet pra. E ja dhe në kratë të ti, lojtarin e Vllazërisë Ndoja, i cili sapo ka patur dhe ndërhyrën kërë gjykatë për dëmtimin e gjuhë. Ne kemi qenë në transmitim në deshin që ai dëmtoj gjuhën dhe është në rikuperim e sipër. Ja dhe depërtimi Dixon i mirë ka shkuar për 2, por aty pranë është dhe Bledar Gjeqe, ish trajneri prej djemve, tani është me vajzat të Vllazërisë. Mirë po si dhe thash, tani është pozitive sepse ish prezidenti prej Vllazërisë, po i afrohet prapë skuadrës dhe projekti aktën në shpritët që është pozitiv për vitin e arshëm, për duhet dhe në Balkan Ligë dhe do t'jenë bashkë të dy sponsorë për ta ngritur dhe njërë Vllazërinë dhe për duetën në Balkan Ligë. Pra 19 me 15, më pak se 4 minuta. Këtë gjuhet e tjera se në gulli. Pak se 4 minuta mbeta nga kjo periude parë. Virotijevic, Dixon, edhe njërë të Wilson, pasin të Gorea, dhe për tonë ka dublin, pasin të Gjusena Gollë, ka shënuar, dhe ja dhe jetë të një 3 minuta ka përbëndim në kësa periode dhe njërë, dhe të kësvet, dhe në blok Lek Ndrejaj, së postojt po pak e vështirë gjuën, dhe realizon, dhe realizon, dhe realizon, është një zërinë me 7.10, ka Vllazërinë, ka 1% të lartë realizimi. Nëse në banë këtë përshindje, duhet shënojnë në vit 80 pikë, sot në vit 90 pikë. Dhe ko ka shënuar Virotijevic, dhe evaluan një periodë partë në mirë. Shohan, bubur, levizja e Malik Carter, në bënd gjitha mirë përvese gjuajtjes. E që në dhishë me saka në këtijuar të këtijuajtja. Kërësera Gjoli, tek Dixon, në fund për dy, nuk ka shënuar, e ka marrë zvet. Edhe një, mirë për zonë antisportivë. Zona ti sportiv, ka për ndërhyrja nga pas. Nuk është viti 2 tashmë që është në regulore, ku jepet fall antisportiv, sepse konsiderohet i qëllimshëm, falli mesin e fushës. Nga dhe gjuajtja e dytë. Realizon Carter,
Carter është i vetëm i mbetur nga Mercatoria e 8-torit apo e 9-torit. Amerikanët e tjerë u larguan dhe u zëvendësuan të tjerë. Ndërkohë që kemi një ndrim tani tek Teuta sepse ka hyrë në lojë Kevin Brown. Kave Çakullini. Në fund Zvet. Nuk arrin të shënoi. Është një takë shumë të përpiqshëm. Është ndryuar tani Dixon. Apo Wilson gjua, nuk a shtuar. Dhe ka marrë Bradford, ndërkohë që edhe Vllaznia do të bëjë një ndrim, do të futet Rakaj. Malik Carter. Ja dhe gjua tja. Ka dhe 2 minuta ka periodë e parë. Shohen, Kevin Brown. Nuk ka ndosha shpejtësi ma dhe loja dhe tani. Por ka shumë përshindit mirë në gjuajtje. Ja të pasë shumë e forë, Kevin Brown dhe jashtë. Ja të një vlasnis. Në kemë ndrim, ullet Leo Zvet dhe në dojë që Rakaj. Kemi pushim. Dhe moshave. Shohen dashmë, fundin e kësaj periode të parë, 25-19. Tek ndrej. Pasi poshtë, Malik Carter, foul. Foul. Po, Madison Jones që i hedhi shikimin se na godet për protestën që ai bën. Ja dhe njëherë ta shohim momentin. Duket sikur më shumë se na godi ka dalë bosh se sa e ka prekur. Para kundërshtarin e tij. Në qoftë, ka dhe gjuhet e dytë, ndërkohë që në qëmë të rinë nga Teuta, ata cilët nuk janë aktivizuar ende, se të pati një përshim se të kreshe pa, kemi ende lasun pa aktivizuar, Hamatin po ashtu. Shohem ndërkohë, Brown. Ndërkohë që ka një faull në sulj, ka një faull në sulj. Ja dhe një, shkore momentin, ja pra për pjasje, Vidotivic. Shkuar në inercije si për më tepër se shduhet. Malik Carter, duha një me një, putët mesin e zonës. Ka rinë që nëhoj. Kevin Brown. Kevin Brown. Shko njërë që përdo në vetë. Shko Vidotijevic. Shkojm. Ka shkojnë të Wilson. Shkojnë në Zaragozën i ziri pret që Tobit vinë kraun e ti. Ndërkohë Wilson dhe Everton. Në vetër e fundë 3 sekonde duhet gjuaj. Gorea për 3. Dhe faul. Faul. Ja dhe planta këshmëndu da një stolin e ti. Sepse ka shkaktuar një faul në sekondin e fundit. Një faul Rakaj në sekondin e fundit. Ja dhe planta e tregon gjithë nervozizmin e ti. Ja pra, ja reagimi. Edhe ka të drejtë sepse ekipi po mbronte mirë për të gjithë 23-24 sekonda dhe në sekondin e fund kanë shkaktuar faul. Shtu që i jep gjuajt e të lira. Në gore është në parën. 7 plus. Ullet tani diferenca. Në gjithë shumë pike janë shnuar nga të dyja krahët. 27-20. Dhe të ka jo. 23 sekonda mbeten kronometer. Nga periode parë. Dhe treta shtupër 2 nga 3 duke ullur diferencët tani në 6 pik edhe të shikojmë me kujtës të sekundat fundit të periodës par 20 top tashme të klik ndrejaj dhe tani nuk ka marrë për sipër ja dhe gjuajtja për 2 nuk e shumë një pa vetë mërë tomë dabet dhe për 2 me dabet me shpejtësi tashme kraut tjetër nuk ka ko për të umër Brown iset 20 sekunda nga periodës par Brown për balë Malik Carter. Ndërkohë që në gjithët lartë, Hamad ishtë putër tani në lojë, ja dhe gjuajt e Brown, sak për 3, sak për 3, dhe i sekundat fundë e ka shkuar, kështu diferenca ullet në 3 pik, Bradford, tenton 3 pik, si në gjuajt, ja. Dyja skuadrës shumë kanë shnuar, 27-24. Brown, a i ka partë një organizimin dhe Uta e bën shpesh të për të dhënë hapsir Wilsoni që të duaj dhe të shënoj ja dhe gjithë për tre, Brown Kevin Brown, 2-3 piksha
në këtë ndeshje, ka barazuar ndeshjen 27 minuta. Toli edhe ngre lojën patjetër të Hutës. Ndeshja do të futet. Mali Carter do të ndrohet. Pra është edhe ndrimi i dytë kështu i Vllaznisë. Pasi futur Akaj u fut dhe Bekteshi. Ndërkohë që është futur Zved dhe është ulur Lekndrejaj. Ja dhe Kevin Brown, gjuan, nuk është në shëra dhe Howard ka marrë të më ndabit. Niset Bekteshi. Po për parët e Bradford. Ja në fund dhe hap, Rakaj Bukur e bën fundem, gjuan në fund për 2. E për ta të kejtë e meriton dhe kërkos, dhe që të fitë që bërë i largoj 2 mbojt e së një Wilson. Gjuan një me një, hap topi njërë, Gorea, te i Hamati. Në të debërtim për 2, sak në ndabit. Dhe Teodo tani ka kaluar në avantaj. Pra tani ka përmbysur rezultatin. Një se parë pra kaluar në avantaj tani një të ndeshje. Këndra ka Bradford. Gorea, Crown Theater, Brown. Shojmë Hamadi. Edhe Jusana Golli bëjmë blok Wilson që del lartë. Ndërkohë që ka marrë tani Gorea. Pasin Hamadi. Qarkullimi shumë një dhe risa del jashtë. Kevin Brown, 4 sekonda. Gjuan Wilson, Mati jo, është Gorea. Asa i, por është Hamadi. E, një qarkullim shumë shumë i mirë, se cili gretare ka prekur topin mbi dy herë, mirë për në fund, gjuhet e erdi disi vonë. Ndërko, këtër ka marë Brown, ziton, ka Jusena Gollin për para. Ndërko që në fund ja pason, dhe për dy, sakt me tabel, realizon, kalon 2 plus të një të uta, 29, sepse po luen pak më shpejt. Topin të Howard, faun e Jusena Gollin, faun e Jusena Gollin, qojmë Sakaj, ka mështypin e ka të dytën. Po është e dyta. Dy falla është në golli. Sendani Rakaj. Del kanë një efekt vektesh. Ja dhe gjuajtja. E vektesh nuk ka shpuar. Po të bel. Ka kastruar as. Derisa peka fundi në golë. Dy takon Vllaznis. Pra me 14 sekonda është ky sumi i Vllaznis. Do tani skem, madje shpejt pason tek Bekteshi. Aty poshtë Rakesh mbërthyer nga mbrojtja. Dhe në shtari ka parë hapa. Ka parë hapa. Ishe mundësin pak pason të Rakaj. Ja dhe reagimi plantak. Kishe mundësit pason të duhet pason. Pak pak forësi e ka gjuajtur vetë. Sena gol, tek Wilson. Pasit tek Sena gol. A i pason shpejt, Brown dhe realizon. Ja ku shkojnë 4 plus tani të uta. I flet Bradford duhet me qetësi i thot avantazhin 33-31. Ndërkohë që do të fusë dhe njërë Lekndrejaj tani Vllaznia. Shohim Jusena Golli. Sërish Hamati. Ka pritur ndoshta që Brown futej nga fundorja, bën një pasim pas pinë një backdoor dhe ndoshta Brown nuk e ka kuptuar, por e ka dalë jashtë. Rakaj ulet, Lekndrejaj tani në lojë. Edhe Plantek që e ka ndruar si për t'i folur për rrasën e pak më pashme. Topin e ka Bekteshi. Pas dy bloqeve merë topin zvet. Pasën të Howard, që i gjuan për dy. Sa Howard janë top 4 pikë rije së ty, që arin dhe të farësoj. 33-33. Wilson. Edhe një Gorea që pret dali nga bloku, mirë për pasoj, e ka kapur Howard, së një shpet, Paul. Paul Wilson. Wilson. Nuk Wilson e ndër nuk ka njësot që noj. Dhe kjo gjithmon peshon. Ndërsa ullet Gorea në lojsh Lasku. Dhe tani nuk ishte aktivizuar. Edhe dhe uta e bën rotacionin tani. Kam përshqipit vetëm në Jusena Golli nuk ka fushuar. Edhe Wilson. Asa i nuk është mbruar dhe tani. E ka top. Wilson që pason dhe Jusena Golli. Nuk gjuan, por e nxerë dhe njërë dhe Klasku. Bëm blok dhe Klasku futën në zonë, ndërkohë që në fund pason dhe Jusena Golli, sa letë e gjenë koshin, sa letë me njërë tjetërin, e gjithë vëmëndja shkojt e Klasku dhe harruan Jusena Golli. Crown për një moment Brownit. Here, Bradford, ndërkohë që Rakaj do të këthej dhe njërë loj. Ja dhe gjuajtja, e sakë, Bradford, qonë dhe një mbrimin. Kusht do t'ullet, ullet Howard, ullet Howard, dhe...
pak e çuditshme në fakt se si do duhet tani Vllaznia nuk ka asnjë qendër. Duket lek ndre do të mbrojë në gollin. Duhet në formacion të shkurtër tani Vllaznia. Son nëse do e provojë dhe Teuta në krahun tjetër. Wilson, ja të gjuajë ti për 3. Nuk ka shkuar. Pra duhet në fakt që duhet tani në gojnë pikët e Wilson. Sepse ai nuk ka shkuar ende. Edhe një Bradford. Ban topin. Pasin të klikë në dreja. Ka mundësi për tre. Gjuan. Nuk ka shtuar. Nuk ka shtuar. Nuk ka shtuar. Nuk ka shtuar. Edhe deri tiko dhe që lëmi se ka për pëtjan dhe këtë ndrim që lek në dreja dali jashtë gjuaj për tre sepse ndoshtë në sëra gollë nuk deri dhe lartë për të ndërë. Në sëra gollë ha probleme kraun tjetër sepse shënon aty poshtë. Shënon aty poshtë. Merdi një gjuaj dhe lirë. Dhe ky është problemi madh për Vllaznisë që nuk zotron dot tabelën. Kur është se na golli aty poshtë, ai gjuan e kap, ai rigjuan e kap sërish. Po që ka dhe një gjuhë të tjerë. Oh, nuk e shnon, nuk e shnon, zdojt pak. Dhe sërish jemi pra në këtë distancë me vetëm një pik avantaj për të ujë. Bradford. Pasin, lek në rejaj. Pall duhet nga Hamadit. Goditën e kohë, thot gjithari Cici. Ja dhe njerë. Kjo është dërhyra. Nga pas, gjithmonë jebet falë në fakt. Edhe ka ullur dorë në fund. Se në rinjë dhe lira. Lek bre. Barandarës 37-37. Shumë dhe të dytën. Nuk ka shkuar në dytën, betet e barabartë, Gjoja. 4 minuta 30 sekundë, tani nga pjesa e parë dhe periodat dytë ndeshjes. Wilson. Tek Jasko. Ja dhe gjuajt e ti. Realizohet në këtë përdim. Kërkohet me qka të gjyqtarit për një të shtyrë që mund këtë patur nga pas. Si dhe qoftë kalion në 2 plus tani të uta. 4 minuta. Bradford. Bradford, të vëndet në të ndrejaj. E nxerë jashtë zvet për 3. Nuk ka shumër e ndë nuk ka hyrë në tre pikshet e ti Leo Svet. Brown, Brown i kalon të gjithë. Dersa në fund nuk ka rinë shënoj. Kërën lëvizje shumë një e qau zonën. Në Svet. Këtë të këbekteshi. A i gjuën për tre. Nuk ka shumër. Në shpecin kraun të jetër. Shohen Brown i si të shkon drejt punë me tabel. Realizon. Dhe kalon të një në 4 plus të uta. Ndërkoj që ka fal teknik. Ka falë të knihon, ja pikërisht regjia e ka inkuadruar moment. Rritu dhe ka falë të knih, pra një gjuajt e lirë që e me përsi për Bradford. Arin të realizoj. Dhe të do tjetë prapë i Vllaznis, pra 21-38. Është rezultati, nërkoj që merë të pushim. Pra dhe njerë do të më... Pjesa e parën dëshjes. Shonë, dhe këmë drejë. Rakaj, Lek Ndrejaj. Dhe ndalon aji dhe gjuan. Nuk e shnuar, më për Rakaj mërtëm në tabelë e nëzirë jashtë. Nëzirë jashtë e Malik Carter. E ajo që ta që... Ja dhe pasi mirë i Malik Carter dhe Lek Ndrejaj. E që ta që pak në parë, jo pa që rime ka për të ndrim. Planta për talon në sulj Lek Ndrejaj jashtë. Që dhe të nëzirë se në gollin jashtë zone. Dhe i gjuaj për tre ose në sirasi konkret që depërtoj nga vija fundore. Shohen tani Jasku dhe në fund të më këtë jashtë prej nga fundit. Shikojmë. Duket i takon dhe një të utës me 8 sekonda. 8 sekonda nga kësull. Pasit e kësera kodë. E ja me të majtë sa të lejtë e ka realizo. Dhe natërish që nuk bën ndoj një skem dhe një përbërtarit gjatë, të kise vetëm 8 sekonda, fje që pasuan dhe ka i dhe aje e gjueti 1-1 dhe më gjithë me kosh. Shtu pra edhe një diferencë e shkore 3.23-20. Shko Malik Carter, hap të klek në dreja e. Gjatë në fund, një të kë bekteshe për 3. Po më të vete ka marrë Hamati. Po që do të bëjtë 2 ndrimit dhe një Vllaznia. Bradford dhe Howard që do të futen loj. Ja dhe dëmërtimi. O, në fund, nuk arim do të topi Brown të të kësër në golli. Në të njësët bekteshë. Dhe topi poshtë.
aty Rakaj, nuk është si nxjerr jashtë. Bekteshi pasin lart mirë tek Malik Carter, e ka parë Bekteshi deportimin e Malik Carter dhe këtu ka patur faull. Ai do të ketë tani dy gjë të tjera, pasi mirë Bekteshi dhe në shoq tani ndrohet ai dhe Rakaj. Kam pak tani informacione vllaznis, pra fut prapë në qendër që është Howard. Ajo të zgjuar pak të ishte në golën, sepse po shnon shumë. Shumë dhe në dyve me Malik Carter. Një nga dy realizon. Duke e ullur në 2 pikta një diferencë, në 2 minuta mbetet. Shumë Wilson. Dhe Brown në fund, dhe hapë mirë të kamati. Madi që ripoluan një me një me Zvec. Duhet shkoj deri në fund. Mirë pa duhet e dublimi duke të shkaktuar një faul. Ja, është Madi. A i është madhjetë për të përgëzuar për atë që për atë që bënë dhe ndimën që jepë skuadrës dhe pse është i dëmtuar. Pra nuk e pranuar të ndërpres kampionatën dhe këtë ndoshta dërryrë kjo gjykale, por duke qenë se mbetet edhe pak, dhe tani është pjesa më e rëndësishme e kampionatit. E vijon kampionatin. E bën patjetër sakrificë shumë të madhe, sepse i dëmtuar pra luan. Në dëmtimin e menisk të gjurit. Shohet Hamati, po vetë Dixon. E rinje Brown. Shohet që farë lëvizje është bën Brown. Pason dhe Klasku. Që gjuan për tre. Nuk ka shkruar dhe tabela e mere. Si gjithmonë se na goli. Në fund nuk e pason do të. Në fund dhe faul. Me shpitë njëse të Bradford. Dhe pasën dhe Malik Carter. O, së parë bëne me Tobin. Ja dhe gjuat, ja. E si gjithmonë. Bënë gjërë të bukra në tribine. Në lojnë një me një. Por të gjuat e ndoshtë e prish. Ja dhe Dixon. Dhe kosë personal. Kosë personal nga Nichols Dixon. Ja, Robert Majti ka realizuar, ndërkohë që do të kemi prapë ndrim të kostinë. Është Bekteshi që do të kemi. Ullet Malik Carter. Ja, dhe pjanta që i flet. Malik Carter është bua shumë basketbol rrugës, le temi. Nuk ka shumë, le temi, disiplin taktike dhe kjo. Kjo nuk i përqenë një trajneri që është shumë strikt ndaj taktikës. Këtë të mbetet nga periur dhe 2. Lep, do të tani, të Klasku. Shumë Klasku që i shfrytëzon blokën e Vilotijevic. Ja dhe gjojë dhe ti me tabel. Nuk ka shkuar, e ka marrë lekë në drejë. Ja dhe një Bradford. Ta shumë dhe këtë Bekteshi. Blokën i lekë në drejë, Bekteshi dhe lartë. Nësë dhe këtë Bradford. Gjua në punë për 3, Bradford. Nuk ka shkruar Tom Tabel që ka marrë Hamati. Kevin Brown nuk zito, shekon. 37 sekonda ka gjithsej nga kjo periode dytë. Me 5 pick from dhe ishte uta. Qor, Kevin Brown. Ja dhe gjuhet e ti për 2. Sak. Sak, Kevin Brown voluar një ndeshe një mjaftë të mjë. Sot kam rështumin aji po shnon dhe po. Aksion i fundit i kësaj periode e mbron Kevin Brown. Shumë Bradford i cili pret të kalojnë sekundat. Ja dhe Kevin Brown që ledzon diçka dhe i thot Dixonit mbyllë dhe kreon e majt. Ndërkohë që i ka ikur topin nga kontrolë Bradford. Dhe me shpeci Kevin Brown, 3 kundër 1. Foul. 1.7 sekunda. Nuk kanë arritur as të gjuaj. Por e kanë humur të triblim e siver pikisht Bradford. Dhe jo vetëm kaq, por këse në mbrojtë dhe shkaktu një faul në 1.7 sekonda. Pra aty u ishte Kevin Brown, ishte shumë pak një qitë shkonde dhe depërtonde të aqonde të rejtunit. 50-21, 0.3 sekonda në kronometër tani. Shtu mbyllet për të dytë. Vlasnis, qofte dhe pak, qofte dhe dytë. Parë CJ Wilson, por shohem Dixon. Ja dhe gjuhet e ndërkohet Bradford. Varin që noj, të më të bëjnë.
E ka marrë Carter pasin. Pasin se duket shumë më madh nuk është fort, dakord. Duket më tepër e pastër në fakt. Sesa fall parë. Nga 2 është të Danny Howard Fali Brown Ndërko ka për një vjetit për një moment Ndërko Malik Carter Realizon Realizon E ko që mirë di në vëzhjësi, në sakrific O, shumë ka një qka ndërshë Malik Carter në Hamadin Kamer e ka rrur da i ngodron Një vëdikin e pas duke Ndërko që vjetin e bërë Tinaj Ka hyrë da një loj Shikone me njerë, ja koshin ka shumë Edhe pak nërfosisë në duke dhe publiku Ja dhe ku, ja rasti, ja rasti Ja rasti pra, regjia e ka inkuadruar të moment të Malik Carter Basa dhe i pa qëllim shumë të qotë Ndërko që gjyshkari si të kërkon ta që coj pak trajnerin e vaznis Klantak Gavio fundore të vitakon të urës me vetëm 5 sekonda E ka e që nga goli Dixon 2 sekonda Dixon nuk e Dixon E pa faqme për një organizator Si Dixon mos kontroloj kohën Që në momenti që ka futur topin loj E i bët kishe kontroluar kohën Dhe E kanë sfumuar pra dhe këtë sull Fredford Pra se të ka përmuar koha e sunit vlasin se pra është kështë vetëm 5 sekonda Deltani, Malik Carter Sean Howard Shumë lërë zonës pëlluar O, ja dhe pasin ka buar, e ka vjetur Lasku 2 kundër 2, Lasku shkon vetë me të majtën, realizon Realizon Dhe janë në shumë dhe jenë në kusë rëndeta në kërta udhët Ja dhe falli, dërgjur nga pas, duke dhe Dixonit Ja dhe një momenti, është falli pra qënë fillim, jo të kërë se në gollë për Rick Brown Ja dhe se në gollë, edhe i ka dhe një të shtyrë më pas Carterit Shumë, Bradford Ja dhe në fund, e bukur gjore, për nuk arritu shënoj Aty poshtë, Bradford, nuk e se të rëndë dhëtë Del jashtë, së duke Rej dhe kretë Shojnë Lek dreja e Malik Carter Lek dreja që e lëpër Bradford Nuk është e vazhdojnë vetë Bëm finë dhe shukë dhe të pasoj Unë gjuën për dy Nuk e rinë qenoj E ka topin unë Malik Carter Realizon Realizon Vetëm e për në vetë Arinë qenoj E u diferencën të tani në 11 pik, 5-28 Wilson, Tobita Kamati Dixon Do të lua një me një për Baltinajt Ja dhe gjuha për 2 Paket e puar, nuk e rëndë qenë Të kredal jash, nuk e së të rëndë tabela Të të reagon në plantak Në rëndë një gorea do të tani në doj Shohëm do t'ullet Dixon me sa duket T'ullet Dixon Tani kam përshqyën organizimin e merë Totalisht Wilson Shohëm të shas Brown Shohëm a goj Pindja Wilson Putet A topin dhe ka mati Gjuhëm për gjyë E shkurder E merë vetëm dhe vel Dhe faul Faul ka Ndaj Hamatit, në tabel, nga kartët ja moment, një është varë në duër, duke Shtu që takon dhe njërë të urës, po nga via në sorë, pra Hamatit, e letë e Wilson Logo ljarë të sena gollit Futët Wilson, e nxerë jashtë të Korea Ku në fund, në tabel, në qëman E dhe sena gollit të poshtë me 3 vetë Hamat me i titër top, Wilson ka mësikë për 3, gjuën për 3 Nuk arim që nëhoj Shkone që farë bëna madrë për akirë, të me loj Nuk e zotronë dhe flaske dhe farë Nuk e zotronë dhe flaske dhe farë
me dollë dhe lekë më rejajt. Pa, vënë hamadë me nga zotua, ndërkohë që për të reaguan nga publikë, si të menduan nga për hapa, dhe më pas, pa më gjuajtë në Wilson dhe qëfar, sakrifica hamadë për të dhe dollë dhe pjesa. Kota nga Subi Vllaznisë. Pas bllokut të Bradford. Kupi nga via fundore. Tinaj ja dhe gjuajta për 3. Nuk ka shkuar, e ka bërë Wilson. Nuk nxiton ai, nuk nxiton. Është ajo që nuk ruan Uta me sulme tranzitore, por kërkon më tepër sulme graduale. Një fal nga numër 1 vjetë që është Tinaj, kështu që topi takon njërë të utës nga dhja fundore. 14 sekonda kështu një të utës, kata një Hamati, pretë që dali Wilson. Në rëtoj që Gorea pretë Hamatin, a i e merë, do të luaj një me një, për balë Lekndreja, gjuan për dy, sakt. E të gjithë bukë, ka për një finë, si më do të të përtonë, dhe të në fund ka gjuajtur. Kjo e qonë të Bradford. Fal, fal, nga Ljasku. Shumë të një me një Carter. Denis janë në 20 sekonda në lojë. Carter i cili futet të zonë. Gjerë në cepë për të kusht Tinaj. Tenton për tre, nuk të shumë. Merdër të bëjnë, nuk të fal nga Wilson. Fal nga Wilson. Nuk reagon aji. Nuk të ndështon. Shohim tashmë. Gjuajtjet e Malik Carter. Sa këtë para. Kime dhe një diferenca, 6-29. Nga 6-50. Edhe po këtë diferencë kam përshyme në është gjithë periodë me tretë këtë diferencë kështu 10-11-12 pik. Edhe një vësina golli, Hamati. Wilson, edhe një Hamati. Po që vësina golli është pak gjarë nga zonë e ti. Dua një me një me Howard, një gjithë jashtë. Wilson, e ka të vështi të pasoj. A ty për një moment, dhe hymë, Carter, për këtë dhe jashtë. Dhe ka fund, duke të është e Carter. Shka të këta vrinë gjytaris, plantak, ja dhe një momenti fundit. Pak nështu për të daluar në fakt, cilja është prejka të fundit. Por, si dhe qoftë, është në gjuajt e shprejt, sepse kishtë 0 sekundë në kronometer, tani ka Bradford, ziton për para. Ja dhe gjuajt e ti, Meta Bell, e është blokuar për, ka Hamati, mirë për ka marë kartë, Radisson. Radisson, e që gjithë në shparë, bën brojtja për të blokuar një gjuajtë dhe sa letë në pasë e hundë në ka Ljasku. Diferenca është hundur në 9 pik. Wilson, pau, pau në sumë. Pau në sumë, ta shojmë në jetë përsëritur. Ta shojmë në jetë përsëritur sepse po reagon pak stoli të hudës. Ja, shkone në momentin është këtu, është qarkulluar topin, ndërko që aty ka një mbajtë në fund. Por këtu nuk e vlerësojmë dot, në të përsëritin si të qoftë, themi të kloja. Sumë të akonë Vllaznisë. Bradford. Ja dhe depërtimi ti, nuk shkonë dhe të koshë, ka marrë të një topi të apel Gorea dhe njësët Ljasku për para. Shonë, Ljasku, dhe mërtonë, në punë gjuën, nuk a shnuar, e ka marrë të një Hamadi, në zirë jashtë. Wilson, shpejtë, ja dhe Ljasku, depërtimin, kërkonë gjuën, Hamadi, në fund gjuan me të djatë, realizon me të bejt dhe qonë edhe një në plus 11 të udën 63-52. Qërda një Malik Carter dhe ka Howard shpejt e klik në drejaj Deverton, Paul duket nga Ljasku një ndërhyrë nga pas është falë i 2 të Ljaskut. Dhe kujtojmë që Tauda e ka plotësuar 5 personale gjatë kësaj periode. 2 minuta 10 sekonda mbetën nga kjo periudhë e tretë. Por tani ka gjuhë të lira për çdo faull
të shkaktuar në fush, që dhe në tribunës i janë gjojnë. Dhe janë drimi, Bradford ullet, nërko që është Leo Zvet, që dhe në tani kush dhe marri organizimin. Bradford është pak në racionalis, një lojtarë që gjuajtet një kadrë nuk i ka të mirë, por organizimin e ka të mirë, nuk kumë topa, nuk kumë pasime. Mari Carter është pak më i specialitetit, ashtu si shënon, ashtu dhe i humë tre toba në bazë të shënimit me pasimin, që që shkojmë si kush dhe të luaj topin. Shkojmë nga Wilson, Hamati. Po e ka edhe një Hamati që luaj me legën drejë. Gorea, Wilson e ka marrë. Për balë zvetë, 2 sekonda duhet gjuaj. Gjuan Wilson për 3. Po që shkojmë në qërë punë, Mirko Hamati ka marrë një, Gorea dhe vërtimi. Dhe me tabel, realizohet. Ja dhe Planda ka drejt që i fjetë të tive, sepse bën gjithë të në mbrojti, por nuk arritën të zotroni topi në tabel. Nuk të ndodhë për pjesën e tabeles. Nuk nga golli. Dhe do të ketë gjuhet e lira tani Howard. Rakaj bëhet gati për tyrë në loj. Rrit pak qëta qartësis dhe do të ndrojt tinajn. Nga vlasë një. Shohem ndërkoj se në gollit po me thjesht këta ljashtë, shtu që kronometri mbetet me 9 sekonda, aj sa që ishte. Njës nga vje fundore, e ka ljashtu. Nga dhe Hamati, dhe që del të Gorea për 3. E vërë, sa realizohen në 5 të rrje, së të që e ka letë një në 12 plus të utë, 55 sekonda nga përfundimi. Kësa e për edhe 3. Mali 4, ja dhe vërtimi. Ja dhe që thash pak në pare, Mërë topi nuk i përfshin në dretarët e tjerë, po të mendonë të shënoj vetë dhe Wilson. Gorea dhe një për tre. Gjuën, e ka marrë topi tabel Howard. Njësët një, Malik Carter. Një vjetë e 2 sekonda nga fundi kësa periode. Gjuën nga lekë dreje. Gjuën nga Hamadi. Dërgo që Howard të nëton për tre. Nuk ka shtu. Si po shpenzojnë, kështu sumë në Vlaznia. Organizuar pas kem. Shohen të një Ljasku. Nërkoj që kontrolon kohën, ka 10 sekundë në gjithsej. Ja dhe të përgjimi ti. Nërkoj një top në mënyrë karamboreske, shkohen e duart e zvet. Malik Carter, shkohen vet. Nuk në ndohë dyre, shkohen dhe kohë që në rinë të realizoj. Dhe gjithtarit, shikojmë, ka për shëllyër. Ka për shëllyër. Këtë pramiq, me 10 distancë, 68. Dëshkuar disi. Në qojmë periode 4. Nëse marim për bazë 3 sumit e fundit, 3-4 sumit e fundit të periodes 3, në paket përshirë Vlaznia, sepse duhet një loj shumë individuale. Nëse dhe që fundit tani periode 4. Nëse ka Wilson. Nëse një Gorea. Që duha një më një, nëse nga golli këthehet e Bugrevica. Realizon, realizon, dhe ja ku jemi të një në 7. Vlaznia ka njësë sërish pa Bradford. Ja dhe Deverini Howard. Dhe grejë farë aty. Dhe nëmë i 14. Pra të shonë të njësë sa ka është nga golli. 3. Reagon publiku dhe trajneri Vlaznis, sepse kërkojnë që duhet këtë 4 personajnë nëse në gollë, jo 3. Për këtë reagon Planta dhe publiku. Dhe ka shkuar Howard. Ja dhe gjyqtari i thotë që duhet këtë 4 personajnë nëse në gollë. Në dojë që Cici replikon, i thotë e kam korrigjuar, thotë, sepse ishte gabuar pak në parë, për numën e falëve. Si dhe që pasit e Hamati, ka se fokë, nuk ka dëmtim Malik Carter, madje në vijet e rëmërë tome nga bejtë kjo është që bishtë, në 10 pikë distanca, shëmë tani, Rakaj, pasin, Howard, dhjërë, shkëtë të duar, në se në kërën, në kërën, në dore mbrojtjes, ja dhe një shkërën se si ka rënë Malik Carter, dhe në pas, jo vetëm që nuk u dëmtua, po në vidaj shpeca që zotrojtë e tome nga bejtë. Nga pia fundori, takon të Vlaznis, 15 sekonda, lek në drejë ndalon, ja dhe gjua në fund për 2, nuk ka shumë, 8 minuta ka përfundimi,
shkojmë tani Wilson. Kopetek, Gorea. Edhe një Hamati. Dhe përton, kund Gjerde Kusena Goli, është pak ljarë. Ja dhe, ka falë me sotu vetë. Në tribime si për të këduar të kanë dërhyrë. Numër 20, Malik Kakek. Duket gjatë të rehapshit në fund pra. Dhe do të ketë dy gjëra lira tani në Senegalit. Dhe tani shumë gjallë. Kadrë dhe jo tre. Malik Carter. Ofte këdek në drejë. Asim po është e Howard. Ka dubim. Ja dhe, ku top shkëm e fatë dhe dhe në drejë. Në fund gjuan për dy. Nuk ka shtuar. Top i vështirë të zotruar. Ndërkohë që. Ofte ka dalë jashtë. Fanë prejë nga një lëtarë. Këtë ndrim, Bedford, do të të ndohë, ja shikojnë momentit, shikojnë momentit, këtu ka rastë, pra shikojnë edhe një nga tabela, ja pra këtu, sepse nume ka zëtruar dhe Brown, pas të nga daljef, por shushtari ka dhenë përfundim të 24 sekundit, pra për ta seruar, nuk ka dhenë se kush dorë të vinë jashtë, por që ka përfunduar 24 sekundit. Dërko, ja Hamati, dhe për ti, realizat. Tabela jo që për ndëshkohë vlasdim gjithë takimi sot Malik Carter. E në fund me të majtë Arin Bravizor. Arin Bravizor. E dhe ju në 10 pik distanca. Diferenca me nështyre 7 minuta ka përfundimit. Shohet Brown. Hamati. Ka një dubim. Kërkoj që e nëzirë jarës, ja dhe fundja e mirë, Wilson, nuk e rinë qenoj, nuk e rinë qenoj, mirë, se të Wilson, nuk është aji 30 pikve të javës, ka dikon 32 pikve. Kërkoj ja dhe Gjojnë Howard për 3, e shkullë, etë si pishë. Sa shumë shprezojnë energji në mbrojtja dhe sa letë e dorëzojnë top në sumë, sa shpejt e konsumojnë sumit. Brown. Falë në mbrojtja. Falë në mbrojtja nga Malik Carter. Do të kemi dhe një ndrim, nëse duke të glasnia. Malik Carter rezikon se të ka 4 personalit tani. Ndërko që ndrojt Howard dhe në lojë është lek në drejaj. Wilson. Alem ka bloku. Wilson. Ka të bikë falë në të tribim shëndërojt Gjullon Wilson. Shënon. Qimin në të nërëve duke shënë dhe katë me gjeshën dhe. Shënë ka alin e zvetë. Edhe i së tërsetimi. Ja dhe Amadi. Shkon vetë. Dhe këtë dhe përshim dhe me këtë zhytje. Ja dhe Amadi. Plus 14. Interesant si t'ishtë një ansora për një organizator. Vetë nga koqë në koqë që qoj pas interceptimit dhe arritë që nëve. Në kraut jetër vjenë përgjigja. Uri diferenca në 12 pik. Shorën të ne. Wilson. Ndërko Brown. Dhe Wilson. Në nëshë bruar asë një minut në sëra gollë sot. Hamati. Hamati, dalon, shumë kuç ka jetët, është hapa. Se Hamati në fakt dhe një kërë përfallin, po bi iku nga kontrole, zotërër prapë, dhe kështu është dy tribim, nërkoj që merë të shim, shumë delikate të tari këto pesë. Blok një pasmishëm që të marë topin zvetë.
Svedë do të luajë 1-1. Dhe ka Bradford luan për 3. Pici, ja u di vezën, 67. Ja, do një me jetë një dorë dhe një skravës. Dhe ka të rejtë sot me të rëndër. Wilson, së në gollë. Gjuvet në gollë për të Kevin Brown, dhe në pasi së në gollë. O, që farë kombinimi, Hamadi realizon. Ja, për kjo është luas qartë. Dhe një qartëlim që... që të ashtërojnë me Hamadin, pasim pas pasimi. Dhe Leo Svetë, ka që vetar shëron 4-5 të rëpishë të ndeshë që sot nuk ka dalë lojnë e ti. Qikojnë në Wilson, Paul, Paul e Sunë, Paul e Sunë është nime 4-10 thot gjyhtari që do thot njësë në gollë dhe është personali ti 4-të. Ndërkohë që Nikosish që edhe po ndiqja e debatin e plantat me vetë të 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 Leo Svet. Si do qënë, kemi të kloja. Bradford, Howard, i gjithë dhe sërish 3 piksha, Howard gjua. 3 piksha të plasia, e ka unë në 5, 3-3 pikshat e ka risjell në loj. Bradford parë. Nuk e shkuar. Shohëm tani dhe të dytën. 78, 73. E dyta, jo, nuk e sakë. Se në gollën Bradford në dabe. E që dhishme Bradford pasë një në dyja. E ka ndjerë në të orë në zëtë. Wilson në fund pason të Gorea, a i e nëzirë të Brown. Brown, si një qëtë konam si për gjurë për tre, super, për tre gjurë. O, shënonë se kodrë, kodrë, shënë, Kevin Brown, tre pik. Në ka svet, kraudi. Ka kosh personaj, ka hamati fal. Duket, ka ke bështimu zgaluar. Pra mes habit parë dhe tribimit si të qofë gjuhet e lirë. Lësak. E ka ungu tre gjuhet e lirë, rritë që ka një vlasnil. Që në kohë që ka vjetër tensionin njerë, që në shonë dhe rritësë. A i e ruën që cilë lukë të zitohet. E ka topi. Dhe luën një me një. E ka të përtimi. E qonë në cepa të dhe Kevin Brown, që gjuhet për treqë. Brown, 3 pikshi 4 sot për Kevin Brown dhe ja vini 84, 75 me plus mund të momente. Lek dreja, Bradford për 3. Shënë, e di që një ka ko, 1.3 sekundë, ndaj dhe qëpar duhet jetë vetë së 3 pikshi. Vini t'i vetë 84, 78, por një super Kevin Brown. Tani da unë të si ka dhe në siguri, Wilson. Wilson, që në duaj një me një, në fund.
duke një faul në shoqërinë me sipër nga Howard. Ka një shtyrë thot gjyqtari, dhe Vllaznia ka kërkuar pushim. Ka kërkuar pushim Vllaznia, 1:13 sekonda nga fillimi i ndeshjes. E vërtet nga dia fundore. Shkohet Danny Wilson, pason të kërsen a golli. Ato që delja zonë dhe ele për Kevin Brown. Kevin Brown. Ja dhe dhe përdojnë punë për 2. Dhe në zbetë një klasnia 58 sekundë nga fundë ndeshjes. Malik Carter, Lek Drehe, Leo Zvet për 3. Gjuan, Lutshen, Howard për 2. E kate një Gorea, kërkon kresim për para planta. Kojo Wilson, në botë e dhjetë dhe tribune dhe dhjetë, kërkon në në fuzis. Arjon Kohn, sa të mundet, i shpenzon të sekundu të bëjmbatë rejtë topën. 10 sekundu të nga subit e utës. Se në gollë, gjithse 30 sekundu nga fundin ndeshës. Ja dhe gjuajtja e Kevin Brown. Qishtë shumë kërë të mund e shdojnë. Dhe Mali Kardë, pasit e Bradford, shkon drejtë toshit. Në sakurau, pak në parë, e i ka humbër 2 gjëtë e tjera, për pas, u kondikua shumë ndeshë në vërtet. Pasë të parë, 4-5-1, shonë dani të dytën. Te që unë ndërlikua shumë, tani në fundë, me 21 sekundë nga fundi. E dyta, e sa, dhe dy pikë. Dhe dy pikë, nuk do të shimë të një të rruta, ndërko, 20 sekundë. Wilson, shohem, fal, fal, një përshfal i katërt, e gjurit gjira. Pra mbeten 15 sekonda, dhe topi shi të utës, dhe kohë, pas i ka puar Wilson, pas i ka puar, shohem, Howard, dhe kohë, Bradford, dhe përton Bradford, e në gjirë jash, Lek Drehe, 4 sekonda, Lek Drehe, për 3, një ka shuar, aty po shkoshit, Howard, Gjuan, dhe ka dhjith gjurit gjurit. 0 sekonda. Nuk ka më kohë pra njësh. Nëse një nga të dyja po kundër e kaj pra njësh. E që diqë me e habiqme. Howard ka në dorë. Ka në dorë të ndeshi për të asdi. Një plus të uta. Ka të një gjëllit bje Howard. Shikojnë tani, të dytëm. Në kronometër ka 0 sekonda, miqë. Dhe shë, dhe shë shkollë shpes. Nuk të fundon të shkollë shpes. Teme dhe kabër, te, dhe dhe kabër. Në të shkollë të një vërtet. Në 5 minuta të fundin deshë. Që ja 4 mëtarë të këtë uta që rëzbën me 4 personale. Howard, për 2 gjuarë. Ma dhe jo pason të kështë në golli. E, pason të halë. Vazhdo me Brown. A i gjuën për dy. Nuk ka shkua, nuk breja ka matën nga bej. Shonda. Mali Carter. Carter që pason të halë. O, nuk është e lesë të hamati, bëj një dorë dhe e zotron topin dhe vjetë. Mi takon dhe utës, Hamadi, shkon vetë, për 2 gjuan. Nuk ashtu, e ka marrë Bradford. Kalon, minuti parë pra, i shtesis. 2 plus Vllaznia. Shonda, oh, dhe ka rëshirë nga duhet dhe këtë reqë. Mi takon dhe utës. Në po një skem, Baretic. Shonda, e ka marrë Wilson. Dhe ljarë të sëna gollë. E ndjek topë ndërë mesin e fushës. Gorea. Gorea, dhe vërton. Në pun gjuën për dy. Dhe... Dhe ka si të në vërë në një kartë. Ka s'kini
nuk nuk ka pëshuar se nga goli. Dhe këtë ndoshtë duhet a kishtë mënduar bajtë të gjatë lojës. Sepse ndeshja pra mund shkonë dhe të kështu. Zvet. Nëmër 3. Nuk ka shkuar. E merë se nga goli. Niset Brown. Në cilë momentën e fundën, lëpë të djatëm në shpeci, Mari Kakër e kohë e ka Bradford që gjuhën për tre nuk e shumë, njek në rejë rapo, dhe në fundë të shumë dhe në shtari ka të tre dhe duke qënë se ka patur topin zotrim dhe ka shkerë të bëjnë dhe fundë të jashtë dhe në kënë të utës ka djetë lodhja, djetë në të dyja kratë. Në kështë Amati me tjetër të tabel. E ka vjetër, e ka vjetër. Mërë në karte, e ka në përcëtuar. Në ka në fund, Deportivi tim, e tabel. E në zekë është në fund e që dhikëve. Në ka Amati salju të tabel. E ka Martin Wilson. Dhe në fundi, ja Deportivi tim, parë sëndjo. 86, 86, 2 minuta. 2 minuta ka fundi, në kështë shtes. Në kështë e barbar. Nuk është e mendojnë e këta asënë. Në mbushë e marë, në në 5 minuta. Ka lasë një Bradford. A ki pa qarë shfarë do të bëj. E ka topin, e 7 sekonda. Gjuhën për 3. Njësë lasë një, njësë shpenzoj sune. Asu si edhe gjatë periodës 3. Edhe në punë periodës 2. Të panë të sune shtu. Loj një me një. Gjuajtjet pa e kujtjitë, pa vendosje. Ndërko Wilson, pason të kamatë, që i gjuajnë për 2. Ndërkoj se në goli. Një që në nësërinë aty, në tim në tim në sport, për shpesët. Në edhe gjuajnë për barë. Një minut nga fundi kësë shpesët. Absolutisht, jetë lodhja. Nga 2 pikës, në cilë skuadra ka shënuar në 4 minutat kësë shpesët. Nga një karte. Shohem. 5 sekonda dhe në fund në të majtë. Ja dhe këta këtojnë pas Brown në Wilson. 20 sekonda nga fundi i shtesës. Vetëm 2 pika shumë së cilë skuadrë gjatë tyre 4 minuta. Wilson, duhe një me një, në fund për 2. Në fund jetë era 5, nështë që në shpektoshin gjuajtët e ti Wilson. Dhe përfëndon një sekund që tëtë Vitali Kici dhe ka kërkuar përshim të një plasmija. Shumë në tazë në Wilson për gjore të të një Binder Rumi ka kërkuar 5-6 pikë sot të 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 në qimë të kërë arritur në bashkë të një. E ka sëmi të një Bradford. Bradford i cimi 5-5 sekunda. Pra, në fund Everton, për 2 Bradford! 3 sekunda për dhe metër! Në të metër, Kevin Brown, për 3! Shpënduri! Shpënduri! Kevin Brown, e fiton 10 sekundin e fundit! O, që farë ka ndohë në këtë shkodër! Kevin Brown, heroj sotit e udo, 78! 1-3 pikshë në sekundë dhe fundit, gati nga mesi pushës, 3 pikshë sot, herojt e odës, shparë ka vëra i Kevin Brown. Ja dhe të dy skuadrë të akonë, shikoni momentin, shikoni momentin, ja që parë ka vërë. 0 sekundë në kronometër dhe 3 pikshën që shënon Kevin Brown. Në pamit tjilë dhe kemi parë. 2 vjetë më pare shkënë dhe Grifi në finale u lënë me Tiranën. Nuk o sot e ka bërë Kevin Brown
sa po kishte shnuar Bradford departimin, ishte në 2 plus Vllaznia, 3 sekonda në kronometër, dhe i për 3 sekonda kalon gjithë fushën, dhe mesin në fushës gjuan dhe arin të shënoj. Fitore kjo me shumë emocion, por një përgëzim ma...